Dram e re në program, djaloshi për të cilën u kapën keq vajzat që nga i fejuar. Që në fillim të sezonit të ri, njohjen e konkurentve e kemi parë, kanë filluar edhe thashetheme dhe tentativat për zbulimin e sa më shumë detajeve nga jeta e tyre jashtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kësaj radhe, protagonisti thashethemeve është Argjendi, djaloshi nga Kosova. Ai ka arritur të mbledhë një numër të madh ndjekësish në rrjetet sociale, të cilët kapën një detaj mjaft interesant. Argjendi në një video të postuar në rrjetet sociale shfaqet me një unaz në gishtin e fejesës dhe gjë të cilën ai nuk e ka paraqitur në emision. Kjo shtoi dyshimet e fansave mos konkurrenti është i fejuar jashtë. Mbetet të shihet, ndërkohë pjesëmarrja në program po i ecën vaj. Ai u zgjodh në takim nga Ritvana, ndërsa Mikela e ftoi në kërcim, gjë që çoi edhe përplasje mes vajzave. Thank you.